Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Aldo dhe Rizarta bëjnë publike lidhjen e tyre të dashurisë jashtë shtëpisë. Aldo dhe Rizarta gjatë qëndrimit të tyre brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri kanë pasur një raport mjaft të afërt me njëri-tjetrin. Pas daljes, dyshja janë parë në shoqërinë e njëri-tjetrit në mënyrë konstante. Amber ishte ajo që ka publikuar një foto ku shihen disa nga ish-banorët teksa ishin duke drekuar, në mesin e tyre janë Aldo dhe Rezarta si një çift i vërtetë duke qëndruar pranë njëri-tjetrit. Me sa duket dyshja po vazhdojnë marrëdhënien e tyre të lënë përgjysmë të dashurisë e cila nisi brenda shtëpisë së famshme.